Sigurisht përshëndetje, mirëmëngjes për ty Dafin edhe për shikuesit e hershëm të Koha Vizionit. Mund të them lirisht që e kam përvetsu këtë vend, me që një studio e hapur shumë e mirë, me gjelbrim, aromë të mirë edhe kushte të mira, po kemi mundësi ku me qëndru, kështu që pse jo po e shfrytëzojmë këtë kënd shumë të mirë të pema të këshishi Zer Pajaziti. Në këtë linjë të partë drejt për drejt, si rëndom kur vije vera, veçanërisht koha e diasporës, gjitha komunat pothuajse se kanë aktivitete për ditët e diasporës, e ndërtohu sigurisht edhe komuna e Ferizajt, për të kuptuar më shumë si kanë vajt ditët në vazhdim, fakt ditët që kaluan dhe ditët në vazhdim, çka do të ketë, ftuar e kam zotëri Sabrion nga komuna e Ferizajt. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni këtu me ne. Mirëmëngjes edhe juve, mirëmëngjes edhe në studio, edhe gjithë teleshikuesve të KTV-s, edhe gjithsesi përgëzoj për vendin që ke zgjedhur këtu. Kënaqësi. Na tregoni si shkon këto ditët me që tash diaspora, veçanërisht Ferizaj, Mitrovica, Xhilani janë disa nga qytetet ku dukshëm ndjehet prezenca e bashkëdhetarëve. Si kanë shku këto ditë? Po kryesisht mund të themi mirë. Përveç Ministria e Diasporës që organizon aktivitete nivel qendror, natyrisht edhe komunat si themin organizojnë aktivitete të tilla kulturore, kryesisht kulturore, për mikpritjet të bashkëdhetarëve tonë. Ne kemi filluar në ditët e fundit të muajit korrik dhe zakonisht këtu shkojnë deri 5-6 gusht. Është një periudhë kur është motor, si themi, ajo kohë kur mërgjimtarët më shumë të frekuentojnë vendlinjen këtu, duke pasur parasysh edhe pjesë të Evropës si kanë pushimet edhe të shkollave dhe pushimet verore prej Skandinavisë e Këndej. Deri më tash kemi pas disa aktivitete me një farë kalendar, një farë agjende që kemi përfshirë, edhe sot do të vazhdojmë me disa aktivitete, një farë panajire produkte ushqimore, disa aktivitete në përfshatna e tjera. Kjo e interesant më dok aktivitete në përfshatra, me që nuk është se jemi mësu kryesisht aktivitetet që realizohen në komuna janë qendër qytetet edhe fshatrat them me një mënyrë se tjetër po leje nëna, është më këtë radhë të përmend. Na tregoni pak çfarë është kjo aktivitet? Po aktivitete. Është vërtet, është me rëndësi ta përmendni se merite është vetë fshatarëve që organizojnë, dhe për disa fshatna që bëjnë organizime të tilla me data tradicionale që presin mërgjimtarët. Është datë pak a shumë jo vetëm institucionale, po datë edhe vetë komuniteti i fshatit që organizojnë këtu se një vit paraprakisht me përgatitjet e tyre. Ne si Drejtoria e Kulturës natyrisht e fusim kalendarin tonë edhe i afrojmë përgatitje teknike, po mënoj nevojat që i kërkojnë ata, çka po di zëre me bine, kryesisht edhe pjesë artistike që ka afrojmë. Edhe natyrisht kjo është shumë e mirë për shkak që ne zakonisht po përqendrohemi kryesisht në qendra edhe shpesh edhe po i harrojmë fshatrat edhe do të harrojmë që një pjesë e madhe mërgjimtare vjen edhe nga fshatrat. Edhe për këtë duhet mendojmë sigurisht që si vjet mund të themi 2-3 fshatra në Ferizaj që kanë organizuar, e duhet përmendi veçanërisht fshatin Mirosal që është pak më fshat më aktiv, me qenë në kulturë që ka atje, edhe besoj që viteve të ardhshme jo vetëm ditët e diasporës, por edhe aktivitete të tjera kulturore që si themi ti përfshijmë edhe fshatra të tjera. Ndërkohë të përmendim pak edhe programin, çka keni pasur ditët e kaluara, diçka që vlen të cekët ditët që kaluan, po ashtu edhe për shikuesit që janë duke na ndjekur që janë të komunës tuaj, po jo vetëm që të bashkangjiten në aktivitetet përfundimtare, me që thujse është fare në fund edhe programi i ditëve të diasporës. Po do të përmendi pak shkarat që këto aktivitete që janë mbajtur. Ne kemi filluar me 26 korrekt me një koncert për fëmijë. Pastaj një aktivitet letrar që ka qenë shumë i veçantë me poetin shqiptar që jeton në Argjentinë me Gjevdet Bajra, një aktivitet me klubin letrar de Rada. Pastaj kemi vazhduar me prezantime me eksponate përmes fotografive, sepse eksponatet e muzeut është ndaluar me pak a shumë që të nxjerrin jashtë objektit, dhe kështu që me një farë forme vizuale në prezantuar këto eksponate. Pastaj kemi vazhduar me koloni artistike me mërgjimtar në fushën e artit figurativ, ekspozit me fotografi me bordha go, në këtë këto aktivitete që kanë karakter kulturor të afruar ekskluzivisht për mërgjimtar.
produkte ushqimore, produkte paneri veshjeve tradicionale. Ndoshta do të ndalem në 2-3 aktivitete pak më të veçanta që kanë qenë. Është mikpritja që kemi bërë për grupin Arbresh, që kanë ardhur ansambli Arbresh nga Kalabria, që kanë ardhur në Kosovë me ftesë të Etnofest, edhe natyrisht Fejzaj ka qenë një koncert 2 ditët e para, duke i falendëruar gazetarit veteran Recep Rifati, i cili jeton në Zvicër, i cili edhe pse në moshë shtyme 70 vjeçare është jashtëzakonisht aktiv, edhe sidomos këto aktivitetet e përbashkëta kulturore vendlindje Mërgat. Tjetra do të veçoja që ndoshta do të ishte më rëndësishme edhe për qendra tjera komunale. Ne gjithmonë kemi pasur një farë skepticizmi se çka ta afrojmë për mërgëmtar, duke pas parasysh edhe kohën e tyre shumë të kufizuar, edhe pushimet dhe agjendat e tyre familjare që kemi, edhe në bazë kësaj kemi insistuar që si vjet të jetë një anketim me mërgëmtar që çfarë dëshiron diaspora. Edhe ka rezultuar interesant ky anketim, ose si themi ky varpicori, po gjithsesi për planet e viteve të ardhshme, ose mund të themi edhe për planet e fundvitit, sepse pak a shumë edhe festat e fundvitit në një farë lloj diasporës që ne kemi përgjegjësi që kemi përgjegjësi institucionale që të përgatisim aktivitete. Nëse mund të pyesë, nëse kuptohet keni mundësi të na tregoni çka ka rezultuar nga ky procedurë, cilat kanë qenë përgjigjet më të shpeshta apo dëshirat e bashkëdhetarëve? Para pikë interesant është që fatkeqësisht mërgëmtarët janë shumë pak të informuar me aktivitetet tona. Ndoshta kjo duhet të ishte një iniciativë edhe për vetë Ministrisë Diasporës ose ministritë përkatëse që mirën me këto gjëra. Po supozoj për shembull do të ishte mirë ndoshta agjendat e tilla mërgëmtarët të hipet qysh në kufe ku të kalohet kufini i vendlindjes, futen në vendlindje, në pasaport futet agjendat aktivitete në mënyrë që ata me pas kohë edhe mundësi me përzgjedh aktivitete. Sa është e pamundur që këto aktivitete me u përcjell. Më pastaj disa për ty në ka rezultuar smundje për cilë aktivitetet për shkak agjendave familjare, kanë pushimet shumë shkurta dhe gjithë ato pak ditë që i kanë të frekuentuar në festat ose mbrëmjet familjare. Tjetra që mund të themi në këtë drejtim është janë shumë dhënë mas aktiviteteve në hapësira publike, jo në objekte, për shkak që objektet veç është edhe moti shumë i nxehtë dhe thuajse 90% aktivitetet mbahen jashtë. Edhe tash nuk po më kujton detaj çka, po është një pasqyrë shumë interesante sidomos për vitin e ardhshëm. Mirë, atë do të dini si të planifikoni më mirë. Ndërkohë për ditët e fundit që të përmenim, me që jemi fare në fund të intervistës, na tregoni cilat do të jenë aktivitetet duke filluar për ditën e sot me nesër dhe të dielën që bëshëm. Ky panel që përmendëm fillim është traditor, që po rezulton shumë interesant dhe shumë me interes edhe nga Mërgata apo edhe nga qytetarë kështu përgjithësi. Është aktivitete që përmendëm në fshatin Mirësal, një koncert që do të një koncert masiv me ushqime tradicionale, me ashtu si din më së miri të bëjnë ata. Dhe ndërsa duhet veçuar gjithsesi edhe aktivitetin festa e miqësisë që po mbahet në disa qendra shqiptare të themi, edhe në Shqipëri dhe në Kosovë, edhe qyteti Frezajt është përzgjedh me një për shkak të edhe ndoshta edhe për shkak të hapësirës më të parafort për koncerte të tilla, dhe do të kenë 4 net koncert. Ju them të drejtën, ka qenë një lësim jashtëzakonisht i mirë edhe për neve, për shkak të edhe në aspektin financiar, sepse ky koncert 4 ditor që po mbahet është nivelin shumë profesional, edhe në aspektin teknik edhe financiar të gjitha, edhe një mundësi jashtëzakonisht e mirë edhe për mërgjimtarë. Është një test shumë interesant mbrëm që rezultoi jashtëzakonisht mirë, që është mbush sheshe që motis është mbush në qytetin e Frezajt për shkak të edhe kushteve teknike të mira. Edhe ky koncert do të vazhdojë deri me 5 gusht, do të jetë 4 ditor. Natyrisht është pak ka edhe karakter promocional, po gjithsesi jashtëzakonisht i mirë pritur edhe për ne si institucion edhe për mërgjimtarën. Zotin Sabri, faleminderit shumë fillimisht që merret nga Ferizaj jeni këtu me ne sot edhe për informatat që i ndat me ne. Kënaqësia është e jona, e falenderoj për juve për interesimin edhe për është kënaqësi që të jemi aty ku ka aktivitete, të njoftojmë edhe bashkëdhetarët në këtë rast që pse jo përveç ahengje familjare dhe xhirit familjar të shfrytëzojnë hapësirën publike, aktivitete që organizohen nga institucionet. Tash për tash ju përshëndes, do të takohemi sërish te ju në shoqërim të kolegës në studio.
Nore, faleminderit shumë për këtë paraqitje direkte dhe për ditët e diasporës, organizimet që i ke sjellë bashkë me mysafirin, sa i takon komunës Ferizajt.